bandera, që është e një mirë. Se erdhe vetë, sot, ku është ora? Vetë, sora me pojnë. S'ko marrë vetë, me fatonin një. Se se erdhe me sora? Është të shpe me gocën. Ma se po thu me fatonin, mës ka na i sen tre mes t'ju vëtë? Ka na i sen tre po vese. Se jo dy, më t'i cukina po bashkë? Jo, më... Bashkë më gënu? Po, kësmet. Si thua ti? A, pa do një gjithë mo në kona të, edhe kërso kona të. Do më thonë, zyrtarisht jeni prap bashkë. Kismet, pizot. Hajde, urime. Kime mund të të vesmaj? Una, o vakt. Ka vakt. E po edhe një fmi njerë. Njerë me këtë fmi, da? Po, po. Ej, po sot një nam ledhë për jetë mire. Po, në da të dollë. Një urim për jetë mire, sot dhe një e po të. E uroj të drashëgohen, edhe kismet me një bebe shumë shpejt. I të shëraj, mas pari dashni shumë me zvetja, i kum pasot fotët që në dukë në Instagram për dy që pëdukën shumë bukur, edhe të këshirim sot e isha Allah e kaloj natën matë mirë në erë. E përmante me një fmi, të e këtë të fugenja me qenë bërë, që shashtë? Fugenja ma e mirë në botë. Presën dosë në fugenja. O, vlo, po më këse i në kratë, apo me imre, apo sa pjesë e kratë. Më këse i në kratë. Më këmë në afirë, mërë të bëjsh shëndim o si komend të dosë, ma njerë, këna pjone tjera. Banderë dhe pjuve që këne orë dhe dosë me në jetë mirë.